28 qershor 1819 u ndërtua bicikleta e parë në botë dhe shumë shpejt u bën një nga objektet më të dashura për njerëzit. Kohët e fundit në Tiranë është vënë re shtimi i numrit të këtij mjeti transporti. Prania e këtij objekti 190 vjeçar vjen asaj të një projekti ekologjik të quajtur Ecovolis. Drejtuesi i kësaj nisme, Enet Mato, tregon për këtë mision ambientalist dhe argëtues. Ideja lindi nga nevoja për një alternativë transportit ekologjik, duke parë ngërçin e madh të trafikut në Tiranë, duke parë nivelin e madh ndotjes që vinte nga ky trafik, duke parë një situash ngërç të zgjidhjes problemit, do të thonë ishte e vështirë që të reduktohej numri makinave për sa kohë që shtohet popullësia dhe në një farë mënyrë dhe dyfishohet numri makinave, erdhi nevoja për një zgjidhje pak më të zgjuar, do të thonë për një zgjidhje pak më afatgjatë dhe më të qëndrueshme, siç është bicikleta. Do të thonë është një zgjidhje që e kanë përçafuar shumë nga vendet europiane, shumë nga kryeqytetet që mbahen për planet urbanistike të tyre të zgjuara. Të rinj, të moshuar, vajza dhe djemë si për një biciklete Ecovolis i shikon duke lëvizur në përhapsirat e pakta që ofron një qyteti zhurmshëm si Tirana. Të rinjt e kanë rrokur me një erë sinism. Në kjo tashmë është bërë diçka që ka zëvëndësuar deri diku kafenet në basë mësimi. Në tashmë nuk dalin më situash në për country strike, në për biljarda apo në për kafenet, po vinë nga liqeni ose marrë një biciklete të parkurinia dhe vërshojnë për nga liqeni. Do në është bërë një trend në basë mësimi, në basë shkolle, në basë dite për dalë me shoqërinë për të bërë një aktivitet fizik. Nga vajzat është përqafuar shumë për ato aspektin e fitnessit që ofron bicikleta, po edhe nga djemë gjithashtu për pjesën e një gjëje trendi. Me gjithë dëshirën për të lëvizur me një bicikletë, kjo gjë paraqet jo pak rrezik nëpër rrugët dhe kryqëzimet e Tiranës. Kjo i bën të apasionuarit pas këtij mjeti me dy rrota t'i drejtohen parkut të liçenit artificial si e vetmja mundësi për pak argëtim për këmbësorët e tashmë edhe për ciklistët amatorë. Është deri diku e parakoshme për sa i përket ecjes paralele me infrastrukturën biçikletë. Do të thonë korsit ende janë të pakta, sinjalistika e biçikletave është ende në fillimet e saj, do të thonë infrastruktura e lëvizjes me biçikletë është në fillim. Ndërkohë që Ecovolis po përmirësohet dita ditës në shërbimin e stacioneve të bicikletave. Në është anasjelltas e shumë prej vendeve tjera në rajon që nuk e kanë filluar akoma sistemin publik bicikletave. Por si në shumë aspekte të tjera, roli organizatave është të ndisin dhe të vënë në lëvizje institucione përkatëse për të marrë vendimet e duhura. Në këtë aktivitet pothuajse një vjeçar, Ecovolis kërkon që ta rrënjos kulturën e biçikletës që tek fëmijët. Kjo është një nismë dhe një frym biçikletë që po mundohet si thua të injektoj kulturën e biçikletës në Shqipëri, një kulturë që ka ekzistuar shumë mirë dhe ka qenë si thua shumë e qëndrueshme në Tiranë dhe shumë qytete të tjera, por që mbas një kohë, në mbas viteve 90, humbi. Duket se ky projekt po i arrin qëllimin duke përfshirë gjithnjëherë më shumë të rinj në aktivitete sportive. Të kthyer tashmë në përdoruesit kryesorë të bicikletave, ata tregojnë për shtypjet e tyre rreth këtij projekti, sa ekologjik, aq edhe social. Gjithçka domethënë shumë interesante, mjaft e bukur, sidomos domethënë tani, domethënë që fillon e vera. Edhe më pëlqen, do të thënë sepse mund të merr, do të thënë është një sport mjaft, do të thënë i zhvilluar. Edhe do të thënë është diçka shumë e bukur, do të thënë që ja vlen. Zakonisht për çfarë përdorni biçikletën? Do të thënë është, le të themi, është një pasion, do të thënë, varet do të thënë kush e ka. Thjesht për çejf, është një, do të thënë, një arsye kursore, është do të thënë që e mban trupin në formë. Duket se projekti i biçikletave me qira po tërheq gjithnjëherë më shumë vëmendjen e dashamirësve ndaj këtij mjeti. Çdo kush që shikon një stacion Ecovolis se ndalon për të marrë një biçikletë me qira që kushton 100 lekë dita. Në këtë grup njerëzish nuk mungojnë as të huaj, të cilët e shikojnë me mjaft interes këtë projekt ekologjik. Një ndërtash edhe Etieni, i ardhur nga Kanadaja, ai nuk largohet nga Tirana pa bërë një udhëtim me biçikletë. I haven't seen this yet in my city. Unë nuk kam parë në qytetin tim një projekt si ky. Mendoj se është një ide shumë e mirë. Shikoj që këtu të gjithë i përdorin dhe i duan bicikletat ashtu si unë. Për të parë suksesin e Ecovolis, ka ardhur në Shqipëri David, mbështetësi amerikan i kësaj nisme. David ka dhuruar për këtë projekt 150 bicikleta. Teksa argëtohet me një nga bicikletat amerikane, David na tregon arsyeën pse zgjodhi vendin tonë për të ndihmuar në zhvillimin e kulturës së bicikletave.
I'm really excited that we have a program in Albania that Unë jam vërtet I kënaqur që kemi një program të tillë në Shqipëri. Amerikanët, të cilët durojnë biçikleta, duan të ndihmojnë Shqipërinë që të ketë më shumë mjete të tilla. Ata gjithashtu dëshirojnë të bëjnë njerëzit ta duan biçikletën. Unë jam shumë krenar që kontaktet mes amerikanëve dhe shqiptarëve bëjnë që unë sot jem këtu. Unë dëshiroj që amerikanët të vinë këtu dhe të bashkëpunojnë me shqiptarët edhe për çështje të tilla si biçikletat. Americans are coming here and interacting with Albanians, bringing them bicycles which everybody loves. Për t'i bërë lehtësisht të përdorshme për qytetarët e Tiranës, biçikletat e sjellura nga Amerika ju nënshtrojnë një modelimi shqiptar. Gjëja e parë që bie në sy tek biçikletat Ecovolis janë ngjyrat kuqezi. Ka qenë një dilemë e madhe zgjedhja e ngjyrave sepse në një farë mënyrë duhet të përfaqësoj dhe një frymë sa simbole qyteti ose kombëtare. Ne zgjodhëm të përfaqësoj simbolet kombëtare. U kujdesëm shumë që emri të ishte një bashkim fjalësh deri diku ekologjike dhe ashtu është Ecovolis, do thotë një fluturim ekologjik, volis në latinisht fluturim dhe eko ekologjike,